Po një vend tjetër në Malësia, Mark Gjolaj gëzoi nxënësit e Trieshit me dhurata për Krishtlindje. Si përmarsi nga Tuzi me origjinë nga Trieshi, Mark Gjolaj në ceremoni festive dhe shumisore ditën e mërkurë në amsirat e shkollës fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Triesh, u ka shpëndar 55 pako të gjithë nxënësve të kësaj qerdhje të dijes me traditë mësej 100 vjeçare. Ky humanist dhe zemërmir i zemërbardhë gëzoi zemrat të fëmijëve me prerjen në vitin të ri dhe me gjithë elementet e tij zbukurues. Përveç kësaj, Dhurusi Gjolaj lumëroi pa mas edhe të dashurit tonë fëmijët me 5 toba basketbolli, futbolli, 10 basketbolli, gjithashtu dhuroi edhe 100 euro nxënësve që përndërre të këtij aktiviteti festime madhështor kishin përgatitur ushqime dhe ëmbëlsira. Qëllimi i bamjesit Gjolaj ka qenë që me këto dhurata me vlerë më shumë se 1000 euro t'i gëzoi fëmijët në prag të festave të fund vitit.